Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre. Kur çona në mëngjes natje në shkallë, veç e shoh vendin ku u myt, ai, unë po flej në kauç, ai u myt. Qaty gjithë e shoh. Edhe kur më bo operacioni, me shku i kom kallxu, që Lorin e ki me kancer. Ishalla dhe sot unë si ti, veç të të ti. Se zor. Për nonën shumë, shumë, shumë zor. Ai u kon i dashtun, për mua, për babën, dhe për edhe shokët, ilakët, Gjithmonë ka pas qef me punu, edhe pse ish moshën 14 vjeçare, kish qef me punu. E filloi këtu me punu qëtu afër, me ndreq kerre, ra lufta. Veç mendojke për ne dy qysh, shka, pse. Du mi bo qëto, du ato, du këto. Edhe shkoi. S'patëm asi. Veç dashnia ma madhe u konë veç për ne dy, qysh mi kalu jetën, çka me punu, çka me pas, gjithmonë u konë te ajo. Gjithmonë kish qef që nis mu rrit, unë e kom mu munu për ju dy, çka keni prit ju 13 vjet, mos me pas fëmi, unë e kom mu munu për ju dy. Nuk thojke ma tepër, shpijën thojke e kom, veç për ju dy kom me menu. Edhe i thojshim për mu fejua, jo, jo, herët, është herët 18 vjeç, kishim qef na. Po ai nuk mujti dhe shkoi. Shamu. Gjithmonë ka pas qef me ikë, pi këtuhit. Edhe thojsha që me dalë, po ne u tutshim se thojshim i ri, ku shkon ai? As u që nuk, nuk kish qef. Nëse vin n'shpi, kur ta qesin dikon, edhe unë i shkoj me ata. Po, mirë kemi nejt, 6 javë, ku kush në ka ardhë në shpi? Veç ku erdhën me, no, me 10 maj, erdhën në qitën pi shpis, këta i nalen, ne nuk ditëm, mas 2 ditë e erdha, e gjeta me burrin, atëherë vdekje për mua për këta. Mas 2-3 ditë e dulëm në ditë mi këqyr ata ku janë, po. Kur nuk e gjetëm. Atëherë më tha, burri hajde tha po shkojmë në shpi. Se dishim diçka u bo këtu, sa piskama, sa lufta, sa... Jemi ardhë dhe kur qëtu të furrën, a ka thonë, ku po shkoni, tha në shpi. Shka ka aty, kë, thonë, i kemi lënë dy thëmit vogël në gjumë. Jo, më shkoni aty se ka bombë. Ky, na nuk ju ka dzumë çfarë shpije, që shpija madhe, tha ka bombë dhe e lam. Erdhëm na. Kur jemi ardhë këtu i kemi gjetë. Djemt, edhe disa të dera borrit, edhe s'kom ditë kush janë e shka janë ata, veç djalin edhe kunatin në djelin e kunatit. I kom këqyrë, i kom thonë, burrit a muj me kajt, tha kaj. Mësë ndaj, në veç e kom pa plumin në kry, edhe dorën e djath i ka kalu plumi në dorë, atëherë kom thonë ku mira nona, që shtrete me shkat bom, shkove, qu, qu këtë dalim të këtë se vinë ata, veç s'kishim të forcë unë e kë, me marrë me i qu poshtë, në shpi mi rujt, s'mujtëm, edhe mi largu pi aty, jemi shku ku ishim të nejtë të motra e burrit, edhe ju kemi kallzu kunatit të kunatës që jenë dek. Çfarë piskame dhe ata që shka u bo që shkun pi atynve. Mas të ne dulim pi këtu, dulim në Shqipni. Mas 5 vjetë dul djali kunatit, mas 6 vjetë dul kunati, jemi mas 10 vjetë dul. E morë me vorrosën, që. Kur çona në mëngjes natje në shkallë, veç e shoh vendin ku u myt, ai, unë po flej në kauç, ai u myt. Qaty gjithë e shoh. Ose kur marrë me la cement, a them ku ka fle, ku ka nejt ai. I ka ra dynet, i kish pas ra dilli, kur i mi ardha ditë me burri, kur e kom pa, Themi dilke avlli se shira, mas i dulem 2 ditë, mërzitu, mërzitu shka. Kurgjo. Pava undrën natën, edhe të nesrit kurkujt s'i kom thonë. Diçka ka mu bo, kur në ora 7 erdhën ata në mëngjes, ja 200 vetë erdhën. Edhe tu mendu mos po dalim na jashtë, krejt shpia. Veç që kanë nalë Gencin, djalin dhe në gjysë i kanë thonë, nalu ti shko atje te vllavi yt. Ata s'e dishin shka ka, po shko atje. Ku jemi dalë në oborr, qika, Nergizja vogla ka një tu thonë, pshtona bre, pshtona, pshtona. Kur sa jemi dalë në oborr, jemi hi te rruga këtu kojshit, veç që kemi ni tu piskat, di që kanë gjujtë, dhe s'kemi ditë mo kurgjo. Mëse mas dy ditë e tretën ditë jemi ardhë me burrin e kemi pa, maroj. Mas një kohë, 10 vjetë, e më thirrin këto thirrjet njanën, më thanë të ka dalë trupi, a du mi marrë tash, a du mi prit në konë jashtë, tash jo, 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 thirrë, du mi, a u dalë, atë i marrë shpi, kom thonë këti, atë u mërzite, dhe pse dul, kujtesha që pisho gjallë, atë më tha, ky duhet me shku mi pa ish, në shku mi pa, djali lypi më ardhë, i shiriki, i 21 vjeç, thonë du mi pa, kujtoj këtë që ishe gjallë, kurgjo, skeletin e kemi pa, kurgjo s'ka pas ma shumë, e morëm e prum, kurgjo qetër. E disha që s'ka ku ka i kanë qu. Këta thanë, ky burri e ka pa, i nërë i kanë marrë me traktor, i kanë marrë, i kanë qu në vorrezet tonat këtu. Na jemi dalë Shqipni, s'kemi ditë. Ku jo na ka i kanë qu. Jo i kanë kallë, jo i kanë hup, jo i kanë djegë, po na nuk ditëm këtu, i kanë marrë, i kanë shti dhe i kanë zhvorrosë dhe i shku. Ka i kanë qu në Beograd. Mësë në ata i kanë bo ADN-në dhe thanë që u dalë. I prunë dhe teshat, këta kryqit kuq, i pam, ju thash po qëtu jenë teshat e djalit, eh, mirë. S'u bo një muj dhe na thirrën në telefon, hajde mi pa, shku mi pash, që ato shekom ja, herën e fundit, që ato i shikon. Edhe thash këtu jenë djalit. O që qetër. Shumë më dha mukën. Sikur dikuj që i bje për ujë, pa ujë s'mundesh me jetu, qashtu unë e du. Edhe s'foli as me burrin, as me djalin shka kom. Ditlindjet ose naj fjalë që ka pas për mu ditlindje, më urojke, folke, ku, ku në thisha, tash ai ka majtë në manë, tash thot mam, unë e kur e ki ditlindjet, a ditë ta uroj. E gjithmonë e di sikur ai që më thojke mam, qështu ki me bo, qështu ki me bo, hiq mos u mërzit, edhe pse s'ki pas fëmijë që tash jam une, 18 vjeç dhe ke rrit e ki pa dhe vetë sa u kon aty zgat. E gjithë më rrinte ai menja ati. Mam, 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 mam. Gjithmonë fjala e parë mam. Vike pi shkollës jam e shek këpucat, i shtisha qëtu te shporeti, më thojke burri, thojke këti pi shti këpucat, mi atere, unë e ku, ti e plak, thësha, po ky ka me dalë në punë, ky ka me dalë në shkollë, kisha qef. Ja marrë dhe këti po filët mendja më shkon te ai, ku, ku, ai shumë, shumë, shumë. E kum rujt 8 vjetë e kum qu në shkollë vetë. Disa më tha drejtori i shkollës, tha, sha, a keni marrë mi rritë këtë fëmijë? Thash, jo, po më ka lindë mas 30 vjete. A në hinë mrena në korridor, s'ka gele, evlad e ki, e kemi qu dikush, e ka marrë dikush. Ai vetëm kur nuk ka mujtë 8 vjetë. Kur u bo me shku në gjimnaz, po tha, mos e mbleni, tha, tash marrë dikush. Du më mësu dhe unë, jo me mlonë vetëm. Po, ja nisi me shku vetëm ai. Pak mu vanu, ky u burri mu piskat ke shë vonove 5 minuta ma vonë, që me shok. Atëre e mora vesh që është tu rrit, tu pas shok, tu e ditë që duhet mu nalë, duhet me prit diçka me blea, me punua, diçka me... Kish qef. Se kështu me dalë, jo, nuk ka pas qef as me shku në filma, me shok, ja, e natën kur. Kur u bo 6 ora, veç ka nejtë në shpi, nuk u dalë. Kisha qef veç mu feju, mi pa unë e plaki. Thishim ta shohim që djalë mo. 13 vjet u bo 18, hajt. Po, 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 po. E shkoj. S'mujti ma shumë. Se po. Vish të ke për juve dy pleqve dhe ke. Për juve dy, disha kom me bo. Është edhe ky i dyti, na këqyr na bon, po që shukon ai. Ai kur një minut s'ka mujt pa pa këto, mi po qa, ba, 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 mam. Tash pi shoh këto, ky për na don, pi thom edhe burrit që për na don edhe ky si ai për m'doket, po e ka dhe ai profilin si ky. Fjalët e fytyra atij krejt është e njajtë. Po, sikur ai badihava. Shumë ai u konë për të tanë. Për axha, për halla, për daj, për teze. Nuk a di që këto mi dasht, ato mos mi dasht. Gjithmonë e majnë manë hera fundit, shkoj në Amazon, punoj ke daj aty. I ka thonë, hajde, kish pason fotografom një në qitë në Amazon, ta majnë manë kujtim t'ja kallzoj mamës. Edhe kum rujt atë fotografi. Sa herë ta shoh n'fotografi, them, oh, non. Lypke me shku në det, isha më i nënë për të mytë, deti nuk e din ti i ri. Jo, jo, the ke hajti, më stanin. Shka do që asevi gjithmonë për mu, për babën e vetë. Për du me shku në Ulqin. Po, shko, ruju, me si në det. Uji i madh, s'kemi shka presim na. Mi thonë që ka me të mytë dora shkau. Këto s'e kemi ditë kurrë. Kurrë, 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 kurrë. Në për thëmë, dhe, dhe nes mi prej në zemër, vishëm dhe të germa o, kërkon tjetër. Më di që në hiç që mërzit, u dekës, 86, a ke po, valla, 80 vjeç. E kur të më kujtohet, ku në orë, për thëmë, plumi, thësha pja heki, thësha burrit ta marrim ta qojmë dikon, a i shkon maru, pas dy dite, Plumën krye në dorë, atër shka? Jo, valla, boll, boll, po jo. A të rrinë përpara që e Po, gjithë të rrinë, gjithë, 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 gjithë. Gjithë e di që kur ta përmend dikush ballin në kry, thëm, më ka shku djali pi plumit në kry. Gjithë e qëjnë. Ditën e tretë, kur mi shku, tretën ditë që shkujmë në vorre, Viç kum nejt përmi vorr tu fol për ato, viç për ato, viç për ato. Thesha të ka marrë uja bukës, apo do ujë. Ma kine e fjellë me i nonë me ma fol, ja, ja, kur gjo. Gjithë thaj, kush ka evlad e din shka do me thonë me të shku evladi, pi kuj pi dorë shkaut. E na jetë. Po, e kom pa, po, po. Te dera borrit, e ka qelë Genci derën, tha, ku ketë bërë ju kështu shova, nu, tha qeqe, ku kom t'ikin, kur kom kthy kryt vish me dorë ma ka bo, edhe më hupi fill. Jo, po, për shka do që asi e shoh. I kom teshat, i kom rujt, fletoret, krejt i kom, që kom hup. E djali ma, ma më shame bo, thash, ku deson e hupi? Sa të jam unë e jo, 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 jo. Kom qef me libra, fletore, lapsa dhe këtë, këtë, këtë që atë i kom. Nuk kom qef mi hup. Shë më bojnë në amon, i shoh mërzitna, i shoh që ka shkru, e du të ki lirin. Gjithmonë nëpër shkryke ditarin, unë e du vetëm lirin. Kurgjo tjetër, tash shka, me më thonë të ka shku djali për Kosovë, për liri, jo. Qa jo me njajtë, kurgjo s'pe di ma shumë. Visha po mërzitem. Se me të hupë mos mi gjetë, ose me ta mytë mos mi gjetë 10 vjetë qysh. Nona mi pa shka u boa, edhe ku më boa operacioni me shkuj ku më kallëzu, që nonën e ki me kancer. Ishalla desë edhe unë si di, veç të të ti, se zor. Për nonën shumë, shumë, shumë zor. Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre.